Ishte Euronews, ju përshëndes, mirë se vini, do të jemi së bashku nga tani deri në orën 15:30 për të përcjellë gjithçka që ndodh në kohë direkte, ku duket se dita ka nisur me protestën e rithemelimit dhe Partisë së Lirisë përpara Bashkisë së Tiranës dhe po shoqërohet nga disa momente në fakt përplasje, nëse mund të konsiderojmë të tilla, ato mes përfaqësuesve të rithemelimit dhe Partisë së Lirisë me një pjesë të policisë së shtetit që pengojnë edhe kalimin e tyre. Këto janë pamjet e disa momenteve më parë kur edhe i është vënë flaka derës kryesore të Bashkisë, teksa një pjesë e mirë e këshilltarëve të zgjedhur nga Partia e Lirisë dhe Grupimi i Rithemelimit për të qenë sigurisht pjesë e ashtu siç do duhej e kësaj godine për të futur në ambientet e brendshme, janë duke u penguar dhe janë duke qëndruar në ambientet e jashtme. Dua gjithashtu të rikujtoj se kjo është një protestë e paralajmëruar, madje ditën e djeshme në seancën e kuvendit pati disa thirrje nga deputet të opozitës, të cilët paralajmëronin protestën e ditës së sotme. Kjo është edhe arsyeja e mobilizimit, po themi, të gjithë pjesës së forcave policore, të cilët kanë rrethuar një pjesë të madhe të Bashkisë së Tiranës për të bllokuar dhe kalimin e tyre. Një kalim të cilin ata e cilësojnë si absolutisht jo të arsyeshëm, ashtu siç pretendon pjesa e opozitës që si të zgjedhur të popullit, si këshilltar të kësaj bashkie do duhej të ishin në ambientet e brendshme. Un kam në këto çaste në një lidhje direkte kolegun Ardit Hoxha, i cili ka ndjekur nga pranë të gjitha zhvillimet që prej nisjes së kësaj proteste e deri në këto çaste. Më herët është dëgjuar edhe zoti Teliti, i cili shpesh i ka bërë thirrje policisë për t'i lejuar ata të futen në ambientet e brendshme Ardit, por ajo që vjet re është se kordoni jo vetëm nuk është hapur ai policor, por është forcuar edhe më tepër. Çfarë është duke ndodhur aktualisht? Sidurana, të përshëndes, për shkak të intensitetit të shtuar të rreshjeve të shiut gjatë këtyre 2 minutave, gjatë këtyre minutave të fundit, edhe pjesëmarrja e protestuesve është ulur në këtë moment, ende nuk është mbyllur protesta. Ata protestues që kanë mbetur dhe drejtues të rithemelimit dhe gjithashtu antarët këshillit bashkiak janë të spostuar në pjesën tjetër. Ne këtu jemi në anën e majtë të hyrjes së Bashkisë së Tiranës, aty ku tentuan zoti Teliti, zoti Blushi, por gjithashtu edhe zoti Ali Mehmeti, antarët këshillit bashkiak të opozitës për të futur, por nuk janë lejuar. Në fakt ka pasur edhe një komunikim gjatë gjithë kohës të antarëve të këshillit bashkiak me drejtuesit e policisë apo edhe me efektivët, duke ju kërkuar dhe duke insistuar në fakt që të t'i lejojnë të futen në brendësi. Në disa momente në fakt zoti Ali Mehmeti ka ngritur edhe si shqetësim mungesën e numrave identifikues të disa prej efektive të policisë së shtetit, të cilët ishin në kordonin e parë, po themi, parandalues për rreth Bashkisë së Tiranës. Siç dhe mund të shikohet, Sidorela, ky ishte kordoni që ka qenë për rreth gjatë gjithë Bashkisë së Tiranës, pra godinës së Bashkisë së Tiranës, por gjatë momentit kur u agravua situata dhe pati përplasje mes drejtuesve të rithemelimit dhe efektivëve të policisë së shtetit, është hequr dhe po themi kordoni në këtë moment, siç dhe mund të shihet, është vetëm me efektiv të policisë së shtetit, të policisë së rendit, pra dhe të forcave të ndërhyrjes së shpejtë. Në anën tjetër të godinës së Bashkisë së Tiranës, ku është improvizuar, po themi, ai podium dhe mikrofoni ku flasin me radhë drejtuesit e protestës, në këtë moment është zonja Adriana Kalaja, njëra prej përfaqësuesve të Aleancës për Mbrojtjen e Teatrit, e cila në fakt është dhe zyrtarisht organizatorja dhe ajo që e ka thirrur këtë protestë, dhe strukturat e Partisë Demokratike të Rithemelimit dhe pjesës tjetër të opozitës kanë qenë gjithmonë në rolin e mbështetësit. Pra nuk kanë qenë organizator të këtij tubimi, të kësaj proteste që sot ishte hera e tretë që zhvillohet për para godinës së Bashkisë së Tiranës. Ashtu si kurse e the dhe ti në hyrje, vetëm në disa momente ka pasur, po themi, tensionim dhe përplasje dhe i diku edhe agravim të situatës në protest. Në momentet kur ka qenë duke folur ish kandidati i koalicionit Bashkë Fitojmë për Bashkinë e Tiranës, zoti Belind Këlliçi, janë hedhur bomba Molotov në hyrje në Bashkinë
Bashkisë së Tiranës. Gjithashtu vazhdimisht ka pasur goditje me fruta dhe perime të ndryshme, por gjithashtu është hedhur boj në bashkim të, në drejtim të godinës së bashkisë me thirrjet e vazhdueshme ndaj kryetarit të Bashkisë së Tiranës, zotit Erjon Veliaj, për të dhënë dorëheqjen dhe të largohet. Kjo është situata dhe ajo që mund të përshkrojmë për këto afro 90 minuta të kësaj proteste të sotme përballë Bashkisë së Tiranës. Po si drejta. Ata të parashikuar Ardita do të ketë një rikthim të protestuesve sepse pavarësisht se ti në disa raste je duke cekur faktin që numri protestuesve ka rënë, në derën kryesore të Bashkisë së Tiranës vijojnë të jenë prezent pjesëtarët, këshilltarët, që i përkasin Partisë së Lirisë dhe Rithemelimit. Sa mendohet të zgjasë? Po. Në fakt, nuk ka një skenar të përcaktuar se takon kohë zgjatjes apo mënyrë se si do të zhvillohet protesta, të paktën nuk na është bërë me dije deri përpara se të niste protesta. Shumica e protestuesve, qytetarëve të tjerë që kishin ardhur sot në këtë pjesë të sheshit Skënderbej, pra përballë Bashkisë së Tiranës, u larguan, siç e thash, për shkak të shtimit të intensitetit të rreshtjeve të shiut, ndërkohë që një pjesë tjetër, një pjesë e vogël e tyre, gjithashtu dhe këshilltarët Bashkia këto opozitës vijojnë të qëndrojnë dhe mbajnë fjalimet të është zonja Adriana Kalaja që flet her pas here, po ashtu edhe zoti Tedi Blushi apo edhe shqiptar të tjerë si zoti Ilir Ali Mehmeti dhe Dorian Teliti që vazhdojnë të mbajnë fjalimet duke kërkuar llogari për Bashkinë e Tiranës për aferat që akuzohen nga strukturat e drejtësisë. Gjithsesi, veç aty momenti që ne në fakt regjia po na ndihmon në këto çaste me pamjet për ta pushkuar edhe ty ardhit të djegjes së derës kryesore ose tentimit për t'i vënë flakën derës kryesore, nuk është se ka pasur incidente të tjera, duhet të thënë. Jo, përveç këtij momenti do doja të cekja edhe një incident, nëse mund ta cilësoj kështu. Një ka pasur 2 apo 3 individë të cilët janë pikasur nga persona të ndryshëm drejtues të protestës së sotme, të cilët janë cilësuar si individë të infiltruar, të futur nga policia e shtetit por edhe nga Partia Socialiste për të fotografuar protestues apo edhe për të nxitur provokime të ndryshme. Këta 2 apo 3 individ të cilët nuk u bëhen mundur që të siguroni fotografi apo video të tyre, janë neutralizuar dhe janë larguar. Ka qenë zoti Tedi Blushi, ai në fakt i cili i ka pikasur i pari personat bashkë me po themi persona të tjerë shoqërues të tij nga ana e Partisë së Lirisë, që ka njoftuar edhe po themi pjesën tjetër të protestuesve që të kenë kujdes për çdo individ që mund të jetë futur si provokues, provokator në protestën e sotme, që sikur se e thamë është e treta, por të paktën deri në këto momente është më masivja dhe deri diku edhe më agresivja, pasi duke nisur që nga këto tensione që ne i përshkruam, apo edhe tek sasia e bombave Molotov që janë hedhur në hyrjen e Bashkisë së Tiranës, sigurisht mund të cilësohet më masivja, po edhe më agresivja, gjithmonë nga protestat që janë organizuar përballë Bashkisë së Tiranës, pasi nuk mund të krahasohen me ato që janë organizuar përballë kryeministrisë, pra në bulevardin Dëshmorët e Kombit. Mirëdit, falenderoj.